persona që punoi në ruajtjen e traditës, janë ata që mbajnë gjallë identitetin dhe pasurinë kulturore të vendit tonë. Arnora Kolgjeraj, dashurin për të rëshëgëmin kulturore, e ka të rëshëguar nga nëna e saj, e cila ka krijuar një muze të vogël me veshje të zymit të haset. Këtë koleksion të veshjeve, ato e ka ngrumbulluar me shumë dashuri për më shumë se 20 vite. Këtë iniciativë ka marrë mami im, zonja Lajde Kolgjeraj, e cila ka fillu me nërën i pas luftës, dhe të dikon vite 2002-2003, ka fillu me i mbledhë. Qëllimi i saj fillestar ka qenë ju me bo një loj mini muzeo si që është kytash, privat pra, por me i rujt ato veshje që kanë qenë duke u dëmtu. Ka pas shumë shtëpia këtu në zëmë që kanë qenë të mbyllura, kanë fillu me u dëmtu, kanë fillu me u prish veshjet dhe pastaj ko pas kohë, kur i ka po mami kryesisht familjarve që janë dëmtu, atëherë ka fillu me i marrë dhe me i rujt vetë. Mas një kohë, e ka po që ka mbledh një numër konsideru shumë veshjeve dhe më të i prekallim pasioni për këtë punë dhe ka fillu gjithmonë veshje që janë djetra, grave më të mëshuara, me i mbajt si koleksionu, dhe do më thonë si koleksion. Kjo pun pak është edhe si loj pasioni, si loj dëshire madhe për me i rujt dhe me i mbrojt, do të thotë me një farë forme edhe nga dëmtimi këto formë veshjeve që kemi ne sot këtu. Dhe normal që pastaj kanë ndikuar dhe faktorë të tjerë rrethana të tjera që momin e kanë nxitur më tepër për me i mbledh, me i rujt, me i klasifiku, dhe pastaj edhe një kom bashkë kanë gjetë iniciativës së saj dhe sot e kemi këtë lloj mini muze që po e shihni edhe ju. Tash tim varet, por shumica që kemi ne në koleksion me shumë dëshirë kanë dhënë, ka edhe sot e kësaj dite që ende na telefonojnë edhe na thrasin me i marr, sidomos ato që janë më të vjetra, se na pikërisht jemi të interesuara për veshje që nuk punohen më, do të thotë që janë punuar të kaluarën, sepse tash normal që punohen ende si veshje, por që janë disa ndryshime që pësojmë, por qëllimi ynë dhe pas një kohë jemi fokusuar më shumë me i koleksionu ato pjesë të veshjeve, të cilat sot më nuk punohen. Për shembull, veshja grave më të moshuara sot nuk punohet, më punohet vetëm veshja e nuseve. Dhe sot kanë mbetur nëpër shtëpitë personave, grave, në përshtëpit e zymin përgjësi, vetëm ato pjesë të veshjeve, të cilat i kanë pas për shembull për gjyshës, të gjyshës, pra grave pak më në mosh. Pikrish, pastaj unë kam nga kjo puna e jonë që ka qenë e vazhdushme, pastaj edhe me ansamblin Katarina Josipi që jemi marrë më tepër dhe mirë me ende, pastaj edhe ka lindë ajo dëshira ime me studiu dhe për antropologjinë kulturore, për me njofë më mirë këtë fushë, dhe tash ti gradualisht na vetë edhe anën profesionale pak më shumë e njohim për shkak të profesionit që e kam dhe dim se çka duhet me si duhet me i trajtu, si duhet me i mbaj, si duhet me i konservu besat për tyre, edhe pse nuk ekzistojnë kushtet për një konservim adekuat tekstilit në Kosovë, por që në mundësitë tona ne mundohemi edhe në aspektin profesional tashmë i rujt në gjendje më të mirë të mundshme. Koleksioni i këtyre veshjeve është si një rrëfim, një udhëtim i ciklit jetësor të gruas hasjane, nga vajzë e deri në grua të moshuar. Faktikisht këtu jemi në fshatin Zëm dhe gjitha veshjet që isheni, shumica janë të zymit hasit. Fshat që vishën në fshatin Zëm, Krashën Gjergja dhe në Bregdrini. Po ashtu e kemi edhe një veshje që vishët në lagjën Qolaku, që kemi marrë kryesisht prej lagjës Qolaku edhe krajkit Bregdrini, disa kombinime. Pra këtu mui me pas ciklin e jetës së një gruaje nga vajzë, në këtë koleksion, deri në grup pak më të moshuar, në raste të ndryshme, si martesorë, si në raste vdekje, si në raste përditshmërisë, si në raste të gruas me fëmijë etj. Pra ciklin e jetës së një gruaje nga vajzë deri te një mosh pak më e shtyrë. Pra kjo është e veçanta e këtij koleksioni dhe kryesisht e kemi ideu edhe në këtë formë që me pas ciklin e jetës së gruas të përditë gjitha fazat e jetës. Për burra kemi pak më pak të koleksionuar veshje, për shkak që edhe tirshit më herët kanë fillu mos me u bartë në mas, dhe normal që është edhe pak si veshje pak më e njëjtë, nuk ka farë dallime
prej krajinës krajin, nëse krasoj me veshën e grave, se ti është ti kanë ato specifikat prej zonës në zonë, po gratë janë më të veçanta, veshja grave, dhe për këtë arsye dhe jemi fokusu më tepër te gratë. Dhe kemi pas më të letë me i koleksionu, me i mbledh nga gratë që i kemi në fshatë dhe që i njohim. Veshja e nusës, që është vish para 40-50 viteve, me gjitha elementet e saja për mosh veshja më veçantë. Edhe veshët tjera, grave, më nëmosh, i kanë ato elementet specifike, por që veshja e nusës, jo që vishët sot, por që është vishë para 50-60 viteve, është për mua një prej veshjeve më të mira. Për Arnorën dhe nënën e saj, këto veshje janë thesari i trashëgimisë së tyre dhe duan t'i ruajnë me kujtes e fanatizëm. Kjo është vetëm në koleksion i yni, ka lind, da më thonë, nuk e kemi mendu që ka marrë deri në këtë ditë, edhe nuk e kemi mendu që nëjherë ka me pas interesim për tjerëve me po nga ofër, edhe nuk e kemi mendu që ka me pas këtë peshe ka, faktikisht fillet e këti koleksionit, por me kalimin e kohës, numri i të interesuarve, studiusve, studentve, medjave tjerë, e kemi pas që është arsyshme dhe kemi pas në bështetjen e Ministrisë Kulturës me bo inventarizimin, edhe sistemimin e këtij koleksioni privat që kemi tash. Veshje me qira zakonisht nuk japim shumë. Zakonisht disa familjarë ose të fshatit që na kërkojnë japim sepse kemi dikon familje, dikon e njohim edhe na vjen keq me kthy. Po kohët e fundit, me thënë drejten, këto veshje janë të vjetra dhe kur po japim me qira ose huazime, po dëmtohen shumë. Dhe kemi po kërkohen, po kemi fillu mos me i dhanë shumë, vetëm dikuj që e njohim edhe kemi besim ta që nuk dëmtohen, se për ndryshe po dëmtohen. Për shkak materialit ndjeshëm që e kanë. Dëshira e tyre më e madhe është që këtë muze të vogël të kenë veshje dhe nga krahina të tjera, nga Kosova dhe më gjerë.